Bulevardi dëshmorët e kombit është mbi populluar nga qindra njerëz, ashtu si edhe një vit më parë, të premte në 21 janarit 2011. Për këtë herë, kjo ditë është kthyer në homazh për Ziver Veizin, Faik Myrtajn, Aleks Nikën dhe Ekuran Dedën, katër viktimat e protestës së opozitës. Kortizhi ka nisur marshimin në heshtje nga selia e Partisë Socialiste rrethorës 11, i kryesuar nga familjarët e viktimave që mbanin në duar fotot e tyre. Pjesë e kortezhit ka qenë edhe kreu i Partisë Socialiste Edi Rama dhe drejtues të tjerë të opozitës. Nën muzikën funebër, grumbulli i njerëzve ka pushtuar bulevardin për t'u drejtuar më pas sheshit para kryeministrisë. Pas homazheve në vendin ku u vran 4 demonstruesit një vit më parë, drejtuesit e opozitës janë larguar drejt Akademisë së Arteve për të mbajtur fjalimet. Ndërkohë, deri në orën 14, qytetarë të ndryshëm do të kenë mundësinë të vijojnë homazhet për viktimat e 21 janarit. Mësohet se në këtë ditë homazh janë angazhuar rreth 800 efektiv të policisë dhe të gardës republikës. Ata kanë blinduar të gjithë territorin duke u përqendruar para derës së kryeministrisë.